Gjithë e kom ditë, i ka përmend nana që babi ka shkrujt shumë letra gjatë luftës edhe ja ka dërgu nanës, mirë po kur nuk e ka marë guximin me mi tregu ato letra se me të vërtet për mu lexu janë edhe të rënda pa ka shumë se atë ko nuk është dita, kthejt babi gjalla, po e ka lonë motrën tem 2 vjeqare dhe nën stop ka dasht me ditë si është motra, janë të më thonë letra shumë të prekshme dhe nana nuk e ka marrë guximin për me mi tregu. Mirë po rastisht tu i palu disa gjëra në dhomë të saj, unë e ndihmojsha edhe më ronë sy. E i thash, të lutë ma apo ma tregën, se po më interesën shumë qka është, edhe ajo ma japi letrën. Tha, i ke bo disa vjetë, e dush me ditë edhe babi që ka kalu gjatë luftës edhe sa të vështire ka pas që ka lonë motrën të me dvetë me nanën në Prishtinë edhe marrë shfletoj atë letër, është shumë e gjatë, është dikon 5-6 faqe që e ka shkru babi pej vijës të partë frontit edhe shfletoj atë letër edhe më ka bo shumë përshtypje në veçanti dashuria e babit ndaj nanës. Edhe keni lexu ajo pjesa e fundit i yti për gjithmonë në sretë. Ajo më ka bo përshtypje shumë edhe pa tjetur këm dasht me nda me gjithë me krejt juve. Dhe këm ditë që kam ju bo përshtypje gjithve se për një me është letër shumë e prekshme. Këm qitë atë pjesën e fundit që mu ka dok pak më e rëndësishme edhe atë pjesën ku edhe folje edhe për Teutën, për motrën teme që e ka lomë Prishtinë edhe për të nuk ka qenë as pak e letë. Edhe kështu ka qenë edhe historia. E qysh ka reagu, pasi që vetë se e ke bo publike këtë letër, nona, shke reagimi nënës? Nona ke prezent edhe une realisht qajta, se ke shumë, shumë, shumë e prekshme. Kur më pa ajo të qajtë, normalisht edhe ajo qajtë i bashkë me mu, po gjithmonë është kalzu shumë e fort, pavarësisht se ka qenë vetme me motrën të gjatë luftës, pavarësisht se babi ka qenë luftë dhe nuk është dita, a këthet i gjalla, e rok plume, nuk jenë dita, ato rëthana e kanë qenë shumë të vështira, kështë që dhe për të ka qenë shumë e vështira e ko, po e ka menagju shumë mirë, e di që ka qenë shumë e fort, edhe pëson nuk e me egzistu në atë ko, po në basë të rëfimeve të babit, familjes, vetë nënës, e di që e ka menagju shumë mirë. Është për jetem shumë i vështirë, tu e di që dikush është në front të luftës edhe dikën tjetër e ka në shpe, e sidomos kur ki fëmi. Po babi që është reagoj kur? Babi nuk e prezent në shpe dhe nuk ka pas ide që unë e kom publiku atë letër, nuk e ka pas ide në më të vogël, kur jam që më ngjesin tjetër e kom pa që është bo shumë virale dhe i shkova babit më ngjes, ta është kom bo diqka. Kjo nuk e kishë ide në tha, qka ke bo? Ta është qështë e kom publiku letërën që ja ke shkrujt nanës, cëllën letër ja të regova që ka shku edhe virale, është bo mërë shumë vëmendje, edhe reagimi ti ke shumë i mirë.